Në shtetin fqinj të Greqis, me Mira Bakti janë të ngordhura për shkak të murtajes së rënë së fundmi, e për këtë është vetë Ministria e Bujqësisë në Shqipëri, ajo e cila ka ndaluar importin e krerëve të imta nga shteti grek, rumun e turk, vende këto ku ky lloj infeksioni është aktiv. Grupe pune janë ngritur edhe në Juglindje për kontroll të imtësishëm për shkak të frikës së kontrabandës nga kufiri gjelbër të baktive, për shkak edhe të afërsisë me Greqinë. Sipas përgjegjësit të sektorit veterinar në Korçë, Demirali Latollari, vendi ynë është ende i pastër nga kjo murtaj. Në urtë të ministres, është ndaluar importi kafshëve nga Greqia, nga Rumania edhe nga Turqia. Nga këto shtete nuk importojnë kafshë të imta. Dhen, dhi, qingja, keca, për shkak të se në këto shtete sëmundja është. Edhe mund të marim sëmundjen e sjellim me dronën tonë në Shqipëri. Qarku tonë është një qark i cili ka një shtrije shumë të gjerë të kufirit gjerëve. Aktualisht, gjerë më sot, fatmirësisht, nuk kemi asnjë lloj sëmundje, asnjë lloj shenje e nuk kemi asnjë kafshë të smur me këtë sëmundje. Fermerët duhet jenë të kujdesshëm në rast të identifikojnë rast e sëmundjesh në baktit e tyre, ndërkohë që sëmundja nuk paraqet problem për popullatën, thot Latollari. Janë ngritur grupet e kontrollit bashkë me policinë që gjej rastin të falëndroj se janë shumë bashkëpunues, në disa pika të cilat neve i monitorojmë lëvizjen e kafshëve të gjalla. Çka do të thotë që lëvizja e kafshëve të gjallë, to kafshë që ne na lëvizin gjatë se periudhës të jenë të matrikuluara dhe të shoqëruara me dokumentin për katës. Ne jemi në fazën e sensibilizimit të gjithë fermerëve që të mbashtrojnë kafshët e imta. Aktualisht në çdo njësi ne kemi veterinerë tanë të shërbimit, të cilët janë në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë fermerët. Fatmirësisht nuk kemi probleme me që të smuren edhe njerëzit në këtë sëmundje. Për shkak të murtajes në shtetin grek paraqiten me mira bakti të ngordhura në qytete si Larisa e Trikala, vende këto shumë afër me kufirin shqiptar.